Duma dhe kanë këtë dy baroka një ditë, veç si me dalë jashtë, hyjë baroka tjetër më thellë. Duma dhe kanë këtë dy baroka një ditë, veç si me dalë jashtë, hyjë baroka tjetër më thellë. I vlla ishte për jashtë, të pi kafe. Vetëm e ka qenë gjumë. Sa vjeç ka bëj? I vlla është 7 maj. Pse nuk është rikthyer për këtë shtëpi aty në Spanjë? Por neve kena pas do probleme mi fjalë me punën e fëmijës, mi fjalë. E kena pas qu aty edhe nuk ju ka përgjigj. Ato shtëpi fëmijës aty për punë veshi. Ka pas veshin shumë keq mi fjalë në krah djathtë. E kena qumë vizitu në Shkodër, e kena mjeku me fjalë me ilaçe me gjitha. Masa sa e kena qu atje, kur i thena gocës, atë kanë qu spital, ja. Edhe unë kam dash me shku vetë atje, ke qendra, që rrinë dhe goca, me shku me fol me drejtoreshën asa atje, kur unë faktikisht dje desha me ikë mi fjalë për Tiranë. Edhe nolli kjo të shiqë, nolli kjo që kena me thone, nuk ti se si adha dhe në të rezime dhe në dhe shumë shkëgjë. Që du të bëhet me këto familje tashmë që kanë vetë jashtë? Po që do bëhet? Përveç fatkesisë? Për lene me fatkesinë kena adhin e kocë, kena adhin e barakës, se barakja rullohet prapë nuk. Po kena problemin e fëmisi e s'kena. Kena shku e kena pas ke shpia fëmisë. Në Tiranë afër teleferikut. E shku me mua në para vizitrimi i fjalë që të gëzonte me vëllezërit e me tonë në fjalë vitneri. Mas vizitrimi i fjalë neve faktikisht ai ka qenë me probleme mendore. Dhe momenti ka qenë gjysheve duke ne zjarrin, ka ne zjarrin në barake aty, me në shpëret, diturimisht, edhe kjo ka qenë gjumë. Momenti që ka ne zjarin, ka shku, a ka shku në banja, a ka shku me mush uj, nuk e di. Edhe, kur ka dalë mi fjallë, e ka pa flakën e modhe në barake. Goca ka qenë me në gjumë. Të që i modhë si ishëm, zi që me thonë tjetër. Që i kjeti se i mirë këta? Unë i kam njësë të grusë, e kam kunatë.